Restaurimi i dobu i kryer Afro 5 vite më parë nuk vënuj të shfaqë dhe problemet e para pak muaj pasi u inaugurua, duke par indiferentizmi në institucioneve, studiuesi i pjetër logoreci në bashkëpunim e klerikun Dom Niku Gjini ka vendosur të njës një fushat grumbullimit të ardhur për të këthyër në identitet këtë varë, a i e quen një bordë që shkodra ja ka një riu që i dha shumë. Në shkodra në kena paritime, thonë, dretën edhe e, kur vikëtu, që vishpesh me pavevorin që kërë atë që familjes, e si halë po o këtu, është si më këthy shajti. Ky bur është pika identifikuse në shkodrë. E para këti shkodrë ka ka një katon dhe malë. Shteti i trajton këto figura me shpërfilje, dhe kjo është një fyrje për vetë historinë, thot Logoreci. Për shtetë të qiptarë, shtetë të qiptarë që ka me thanu, si puna këti ka me cindra figura, që atje ke kam ekspresën e një kolkacore, që së më dori me më përritas, që figura që ke në Shqipnisët, këtë dija vesh për pa gjepin, me kap, me përdor të e shtetit për më fëqizu, me pasonu. Ministria e Kulturës, Drejtoria Rajonale e Kulturës apo Instituti i Monumenteve nuk kanë reaguar prej asaj dite për të vënd dorë në ndryshimin e realitetit në këto vare me status të veçantë.